Qeveria amerikane ka njohur kandidatin e opozitës Edmondo Gonzales si fitues të zgjedhjeve presidenciale në Venezuelë. Presidenti Nicolas Maduro pretendon se është fituesi zgjedhjeve të kontestuara të mbajtura në muajin korrik. Sekretari amerikan i shtetit Anthony Blinken e njohu Gonzales si fitues të zgjedhjeve presidenciale përmes një shkrimi në rrjetin social X, ndërsa bëri thirrje për respektimin e vullnetit të popullit të Venezuelës. Administrata e presidentit Joe Biden ka shprehur më parë se Gonzales ka fituar shumicën e votave në zgjedhjet e debatuesh të 28 korrikut, por nuk ishte shprehur për njohjen e tij si presidenti sapo zgjedhur. Këshilli kombëtar zgjedhor i Venezuelës, i drejtuar nga njerëz besnik të Maduros, ka shpallur presidentin si fitues të zgjedhjeve vetëm pak orë pas mbylljes së qendrave të votimit. Ndryshe nga zgjedhjet e mëparshme presidenciale, autoritetet zgjedhore nuk dhanë detaje për numërimin e votave, por koalicioni opozitar i mblodhi të dhërat nga 80% e makinave elektronike të votimit të mbar vendit dhe i postoi atë në internet. Gonzales dhe udhëheqësja e opozitës Maria Corina Machado thanë se të dhënat treguan se ish diplomati fitoi zgjedhjet me 2 herë më shumë vota se presidenti Maduro. Gonzales u largua nga Venezuela në muajin shtator për të emigruar në Spanjë pas lëshimit të një urdhri arresti në lidhje me një hetim mbi publikimin e të dhënave nga qendrat e votimit. Zyra e shtypit të qeverisë së Venezuelës nuk ju përgjigj kërkesës për koment nga agjencia e lajmeve Associated Press. Presidenti Maduro dhe autoritetet zgjedhore kanë refuzuar thirrjet e përsëritura nga Shtetet e Bashkuara, Bashkimi Evropian, Kolumbia, Brazili dhe vendet e tjera për të publikuar të dhënat e detajuara të votave që mbështesin rizgjedhjen e presidentit.